nga detyrimi për të paguar të të loj taksi që është sigurimi shëgjërore dhe shëndetsore. Dhe qëfar ndolli, ndolli që nga këto 12.000 biznese që u erdi kjo letër, nuk ishte asë kërcënim, pra nuk ishte asë kërbaci i struktura e tonë të, të atimore, ishte thjesht që ju bëjmë me dje që mendojmë se juve keni në lisën e borderove të uja pakat të nën paguara. Dhe u korigjua, ndolli që mrekullia të që e këshu, ndodhi që një treta e tyre, 3.822 në më s'ka bëjë si shifër, e korigjuan listë pagesat e tyre. Qëfar po bëhet sot me këta aksion që ti përmëndë e E njëjta gjë po bëhet. Pra, po shikohet me shumë kujdes, ndo shtë edhe e gjemë në ndimoj se kemi përgatitur dhe një 2-3 situash grafik, që ato sektor, ku ti përmëndë me të drejtë, janë më të dyshuarit që kanë në deklarimet të pagave, pra kanë këtë loje evazioni në tregun e punës, të shikohet që këto ndërmarje të vetë korigjohet në ratë parë. Dhe u ka drguar sërish letrë tatimet, struktura strukturat Letra e parë është në formën e ke parasyshja ku e kemi këtu, falem pa. regjis, duket qartë, pra në bujësi nuk mund të themi me preashtim të vetë punësore, po edhe aty nuk ka shumë apsirë brënda në sektorin bujësor, në ndërtim nuk mund të apranojmë që paga mesatare në ndërtim është në nivelin e 600.000 lek të vjetëve. Sot janë rritur pagat dhe mund të jetë më shumë. Kështu që këtu kemi shumë vënd për paga të nëndeklaruar. E njëta gjendodhe në trekti, në turizm, në restorante dhe uh, situash sektori tjetër që sërisht mund të ketë prap raste, është sektori i nëndeklaruar Uh, uh, ndërtimit, uh, e tham, uh, trektia uh, dhe një <laughs> sektori i uh, sa që qëtë fason, uh, edhe i manufakturës, pra i prodhimit, sepse edhe atje shikohet që mund të ketë pagat të nëndeklaruara. Qëfar do të thotë kjo? Kjo do të thotë që në njëtë të tretën e pagave të sektorit privat, tonë, nuk jam pak, Ne kemi paka të nëndeklaruara. Ma dhe ka da një shifrë në këto ditë të fundit. Pra të nëndeklaruara fundi. për ata që nga digjojnë. Pra, në rrasë se punë si im është Klodi. Dhe unë jam punë marë si i ti. Dhe Klodi më thotë, fatos, unë do të punësoj ty në këtë sektor të trektis dhe pak në reale do të akeshë 900.000 lekë. Ne do të deklarojmë 600.000 dhe 300.000 unë nuk do të ajapë për mes bankës, për do të ajapë gjdo muaj Kjo si edhe efekt të sigurimet. Kjo si jelë në ratë par efekt të madhë kësi të sigurimet. Pse? Sepse sa më të lartë ta kesh pagën ti, aq më shumë detyrojsh dhe është normale, ti paguash sigurime bugjetit bë, të shtetit. Ti ke 15% që ta më, merë punë dhëndësi. Pra, në këtë rrasë do t'i ishte klodi, që shmangë nga 300.000 lekshë i vjetër që ma jetë në ndorë, pagesën e 15% pra që pra 25.000 lekë të vjetëra që duhet t'i abit gjdo muaj shtetit për sigurime në E unë gjithashtu më sërish fitoj në kuptimin abuziv, sepse nuk i paguaj shtetit 9.5% të pjesësime. Kjo gjë bëjtë rëndom në djetra mira bordero. Dhe këtu është ajo situa që unë basin pensionistët. Sepse 6.7 dhe në 7 milion euro Klodin, unë basin qdo vitë. Po përse është toleruar dhe tani? është toleruar sepse në ratë partë, gjitha një strukturat që në paguen nga taksa tonë e dashurarëbër, nga taksat e mija të tuat edhe të, të klodit, për uh, të kontroluar inspektorët e punës, e kanë bëllur një uh, sy, do shtë atë të dyja syt, e kanë bërë dhe një vesh të shurdër, pse? Sepse e kanë shumë komode. Kloti, të marim pakën e shtetit kloti, dhe të po paguen nga këto biznese. Kloti, po ne qesh. dim që kjo është realiteti. Dhe prandaj është mirë, edhe me nënqeshen apo busqeshen e miku tim kloti, që këtu të ndërpritet. Dhe unë, pavarësi se në këtë rast janë njërës dhe është janë paka pra dhe nuk është një malë i edhe pse shumë jetikë, si që është energjia elektrike, qasjen si që ndodhi me, me energjin elektrike që pati shumë, shumë kufizimet forta nga humbjet jo teknike që praktikisht ishë në vjedjet, të një të gjithë duhet bërë dhe këtu. Êshtë brak datak që i lëkë, është, lëk, është vjedhja hapur për pensionistët që është struktura më pak e paguar. Përse të dhe më pak e sukses me metoda inteligentë. E mbështetur e shërgjurisë. Po lërë të, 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 lër të bëj një parantes të shkurtore para, do me thënë një shtetë nuk mund të funksionoj me aksione. Me të uh, që qo e përmendi pak më parë ndosha dhe pa dashe, duke thënë që doli detabesi, detabesi doli për qytetarë, jo për shtetin, shteti e kishtë, se, normalisht funksion dhe u kujtua shteti prise paska një 12.000 biznese që paska deklarime të ndërgojmë një letër duhet që të dilte të databesi për popullin gjithë të mirë të veshteti që pas kishin, pas kishin në deklarim këtas. Aty e kishin databesi, mund të